Shqipëria ka hapur portet detare për pasagerët, por duke qenë se ende Greqia dhe Italia nuk i kanë hapur plotësisht, nuk përfitojnë të gjithë kategoritë e udhëtarëve. Lëvizjet nga Saranda drejt Korfuzit do të jenë të kufizuara, por kush do të përfitojë? Kategoritë të cilat do të përfitojnë janë shtetasit shqiptar dhe të huaj që do të lëvizin nga dhe drejt Shqipërisë për arsye biznesi. Kategoria e dytë janë shtetasit shqiptar të cilët jetojnë në vendet e bashkimit europian dhe janë të paisur me dokumenta të rregullta të vendeve ku jetojnë, si dhe diplomatët e huaj shqiptar dhe ata të Republikës së Kosovës. Gjithsesi këtë të nuk ka patur pasagjer dhe trageti nga Saranda drejt Korfuzit dhe Anasiltas nuk ka lëvizur. Po kështu edhe në portin e Vlorës janë marrë të gjitha masat për të rinisur udhëtimi pasagjerve drejt Brindizit. Por me sa mësuam është dita e parë dhe trageti që ka mbritur ditën e djeshme do të kthehet këtë mbrëmje sërish në Brindizi. Burimet e IBC-s pranë portit të Vlorës tregojnë se deri në orët e drekës nuk është prerë asnjë bilet. Me sa duket për shkak të kufizimeve, qytetarët e thjeshtë që duan të lëvizin për pushime apo për arsye të tjera personale duhet të presin fazën e dytë të hapjes. Pritet që lëvizja e pasagjerëve të rihapet totalisht duke nisur prej datës 1 apo 3 korrik. Tragedia e fundit që ka lëvizur me pasagjerë nga porti i Vlorës ka qenë prej datës 10 mars.